Përshëndetje me që dosha. Të ndëgjojmë kryeministrin ku e pas ka bërë një video dhe pas ka treguar se si opozita po mënohet me gënyje se kinse ky veç po jep limosh, veç po i blen rinin, po i blen studentët, po i blen ato, edhe të ndëgjoj vetë. Mas mirëti sepse të dashur prindër. Këto ditë të fundit kemi qenë saktë një fushate të egër propaganduese, diskutime, komente të shumta me përmbajtje manipuluese dhe një përpjekje të krijimit të kauzave të paqena. Paqena, bravo. Të pa interesuar për të vërtetën e plotë dhe për kritikën në shërbim të përmirësimit dhe përparimit, përfaqësues të partive politike, pretendent për të qenë parti politike, e komentatorë që mbase synojnë politikën, ju rrekën sulmeve ndaj qeverisë duke u paraqitur si kinse gardian të familjes. A përshëndetje me që dashur. Gardian të familjes, do me thonë qaje që kë për gardianin e familjes dhe veç i jep edhe i blen edhe në rregull jem. Po kjo s'është e vërtet, sepse një shtet duhet me majt me dhënë shtesa për fëmijë. Duhet me ndihmu studentave, duhet me ndihmu pensionistave. Absolutikisht nuk ka të bëjë kurrë këtu hiç me gardian, se nuk është në burg, po jem liri. E këtu pi përfshin kryeministri edhe gazetarët. Gama, lam. Po i madhi Zot na ka thënë Albin Kurtin me gërshon. E kështu që nuk kanë qarë këta pa bu diçka. Por më mundu me rëzu, po bëhen bashkë, se po mundu me bo parti pelloqe, veç me bo bashkë me rëzu Albin Kurtin, po nuk kanë shansë. Sepse për me rëzu Albin Kurtin, veç do me punu drejt, edhe jo me vjedh. Kështu mundi me rëzu, por ndryshe, shansë teorike nuk keni. Jo, po hiç s'po folë më shumë, njeri gjallë nuk unë rëzën, sepse ka popullin e ka diasporën. Edhe atini pse ka popullin e diasporën? Sepse është njeri maj pa korruptunin në botë. Është njeri maj pa shitun në botë. Është njeri që as nuk shitet, as nuk blehet. Është njeri mas patriotin në botë. Nuk je patriotish me ka pushë me dalë me vranë njerëz, luftë. Jo. Patriot është edhe me penë. Se ky ka dyat, edhe pushkën edhe penën, edhe në luftën. Por, ky ka edhe trunin magjik. Tretën që është ma kryesorja, ta ka trunin magjik. Që shef edhe mrapa televizorit. Kurse opozita është televizorin e shef, sa më shumë nuk shef. Ama ky e shef televizorin edhe mrapa televizorit. E ju opozit e mjerume, kur jetë boni sikur ky, kryeministri joni dashtën, me pa mas televizori, mrapa televizori, edhe atëherë ka mundësi që mundi pak më ngrit. Por ndryshe harrojeni. Me rran, me dallavere, me vjedhje, jo jam kon luftë, jo përsa kom luftune, ato harroni, ato e kry. Lufta u kry që 25 vjet. Secili kush ka luftu, ka puqen deri natën 9-2000. Kry lufta atë. Tash flasën si politikana. Nuk të vetë kush ku e kon. A e kon lufta, sa ke mos së hiç sporës, pik së më intereson hiç. Tash jenë politik. Unë të vesë për politik. Ti po i dheq por dhe mija. Të familjes tem, fëmijëve të mi, prindve të mi, të kojshive të mi, dajve të mi, të gjallarve të mi, këto të pisune. Që po të vesë për luftë. Absolut jo. Lufta kry. E ka pas epokën e vetë, faleminderit Zotit, kena fitu mendimin e Amerikës me të Evropës, edhe tash në rregull jetë. Kryeministri faleminderit Zotit prap i boni 400 milion, 1 miliard e dati prap për ushtri, s'kam nevojë në me menu për ushtri absolutikisht hiç. A ku shkon lufta, ku shkon? Jo, tash është viti 2025. Mu më intereson kush ka mësu, kush po punon për popull, edhe në rregull i vla. Shkoj.
Bollokuna propaganda më shef mrapa OÇK-s. Është turpi i botës, më shef mrapa OÇK-s. OÇK është e shajt. Lavdi dëshmorë. Mos e keq përdorni. Se është keq. Është keq. Leni ata dëshmorë rahat atje. Çdo pretendim i tyre doli të jetë pa vërtet. Doracakët në fjalë asnjëherë nuk kanë qenë kurrikul, as tekste shkollore, as lëndë. Po s'din ta çfarë kurrikula o kryeministër. Po të betohem gjysa për ty nuk e din çfarë kurrikula. Po opozit mësoni, dëgjoni mësoni. Edhe pyetet ChatGPT-n çka do më thonë. Negative, as tekst obligativ, apo tekst për nxënës. Në fund e kuptuam që po i njëjti Doracak kishte filluar hartimin në vitin 2016, kur ministri i arsimit ishte Dr. Arsim Bajrami nga PDK, e ishte miratuar në vitin 2020, kur ministri i arsimit ishte Dr. Hykmete Bajrami nga LDK. Dhe në vitin 2023 është publikuar në faqen e Ministrisë së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Pra jo në nëntorin e vitit 2024, por në gusht të vitit 2023. Truni magjik. Përderisa ata bëjmë politik me fëmijë dhe familje, ne kemi bërë politika për fëmijët dhe familje. Po është zotë qa thanë? Qa tha? Opozit. Ju po ju pësë, unë e di, edhe mishtë e mi e din, po ju, a kuptu qa thanë? Qa keni po ju, e qka më bëm kë, me fëmi? Që ju pequni guardian, turpi i botës. Do të më orë turp me dalë me kërku votë. Fëmijëve po undajmë shtesa për herë të parë që prej pas luftës, nënave lehona gjithashtu, kemi krijuar masën e punësimit Qeveria për familjet, kemi krijuar programet sporti në shkolla, arti në shkolla, drejt malit, përmes të cilave po e pasurojmë përvojën A për që kush punon për të mitë Kosovës? Kurse ju, krejt opozita, keni punu për të mitë juaj. Dhe të familjet ju, fare fiqen e ju. A më je për fëmijën e Kosovës. Asë njerë. është turpi i botës. Ky po punon për të mitë Kosovës. E ju këto pequni, sërp po vjen me vjell, me thonë këtë fjallë. Kjo fjallë është e juaja. Kjo fjallë është e juaja, ju që e thonë, ju, një kryeministit juaj, që këtë botë apo ja iq kapuqin, këtë botën e ka silë që shtët, e fitoj Mitrovicën, i shtini me iq masat, por herë të parë këthejnë 16% tokës, gjë i thunë, kjo përnë me shkije, turpi pas ka emen, AK, LDK, PDK, edhe një zmejnë në të rënë, pa tjetër. Shkollore për nxënësit dhe po kujdesemi për shëndetin e tyre fizik dhe kreativitetin e tyre artistik. I kemi subvencionuar materiale shkollore për nxënës, për herë të parë kemi bërë rishikimin dhe përmirësimin e teksteve mësimore për lëndët e gjuhës shqipe dhe matematikës për klasat 1 deri në 9. Fëmijëve me nevoja të veçanta ofrojmë asistent. Për fëmijët pa kujdes prindëror, i kemi rritur pa... Era po vjen Shqip, jo ignorancë. Era Shqip po vjen. O opozit. O opozit. Mirë t'ja. Kë po folë Shqip. Kë po din me punu. Kë po din me rritë mine Kosovës. Me anë tërmën. Shqip. Pjesat e rregullta mujore. Me ligjin e ri për shërbime sociale dhe familjare, për herë të parë po e mundësojmë strehimin familjar për fëmijët dhe të rinjt deri në moshën 26 vjeçare. Shumica dërmuese e këtyre politikave nuk kanë ekzistuar më parë. E me gjithë këto, në mesin e këtij diskutimi disa ditor, ka pasur edhe prind e individ
me shqetësime të sinqerta, të cilëve ju falenderoj që i keni bërë të zëshme. Kjo është Albin Baba. Në reagimin tonë të parë institucional, ne kemi shprehur gatishmërinë për të rishikuar përmbajtjen që nuk e kanë gjuhën e përshtatshme dhe nuk përputhen me kontekstin apo standardet e edukimit. Të premten, Ministria e jonë e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit kanë nxjerrë vendim për largim nga përdorimi i doracakëve ndihmës për mësimdhënës dhe rishikimin e tyre, me qëras në komisionin përkatës do të jenë të ftuar të gjitha palët relevante. Përfshirë, natyrisht, edhe Këshillin e Prindërve të Kosovës. Të dashur qytetar, lufta hibride kundër qeverisë dhe shtetit tonë është intensifikuar si asnjëherë më parë. Informacionet sot duhet t'ja nënshtrojnë si verifikimit faktik e logjik, ashtu edhe mendimit kritik. Për çfarë do të dhënash të vërteta e të sakta që ju nevojiten, institucionet e shtetit dhe ministritë e qeverisë janë të hapura për ju. Ju faleminderit për mirëkuptimin që keni treguar përkundër të gjitha turbullirave nga diskutimet e papërmbajtura ditëve të fundit. Ministër, respekt trujt e madhe zot. Opozit, kam mësuar në sen. Nëse si besoni këtyne, jena aty dhe i gjoni krejt. Po mos zili me shpiftash, mos zili me gëny, mos ta me rajt, për zbës pak. Mos zili me gëny, që zbën. Mos e rritni fëmin me gënjeshtra. Pa dilni, thuini të vërtetën. Miq, ju dua fort, se gjithmonë. Kryeministër, Big Heart, ju përshëndes.